Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si të largoni milingonën nga shtëpia me këtë përbërës natural, rezultatet do ju lenë pa vjall. Nëse keni milingona në për shtëpi, një afton të vendos një pakës kanel në zonët ku ato përçëndrohen dhe milingona do të largohen. Kjo sepse aroma e kanelës e cila është mjaft e fort edhe për njerëzit për milingonat është shkatrimtare. Aktualisht, këta misafir të bezdis shë mund të kene filluar festë në shtëpinu tuaj. uaj. Ju përpichen të shduk një ato një nga një këto insekte të vogla, por ato vazhdojnë dhe shfaqen ditën tjetër dhe tashmja në këthyre në një atësarim të vërtet për ju dhe familjen tuaj. Këto insekte të vogla punëtore mund t'i largoni me metodat të ndryshme, pasi ato fillojnë të shfaqen ku në kuzhinë në dhomën e gjumit, por edhe në dhomat të tjera të shtëpis. Pa dyshime dini se milingonat të rriqen nga ushqimet dhe për shumë njërës kthej në një makt të vërtet. Sigurisht gjëja më e mirë që më ju mund të bëni për milingonat ty në në të ndaluar mi lingonat në shtëpinë t'uaj, është duke larguar dhe duke mbidhur mirë edhe shqeqerin, bukën dhe të gjithat të dhojët e produkteve që i të milingonat. Me gjitha dhe për të eliminuar mjëzafiret e pa dëshiruar, egzistoj në disa mënyra efektive dhe naturale, duke shmangur kështu edhe kimikatët që ndiko negativisht në mjë disin tuaj. Por mënyra më e mirë që më mund të krye një punën, është me njerë me përdorimin e kanelës. Këto insektet të vogla punëtore orientuajnë për mes aromas, por një arome e forcja jo e kanelës i qërodit shqisat e tyre, duke i bërë të largohen me njerë. Për të qenë më të sigurt, vini pak e skaneve në përcepat e mureve të shtëpis dhe milingonat nuk të, të duhet kurë që të ktheje në ambjendet e shtëpis suaj. Sa do që t'i pastroni shtëpin dhe të largoni të gjitha elementet e ushqimeve nga dyshemeja si do në ambjendet ku gatuani, do të shikoni një shumë të madhe të milingonave. Frika, se mos shtëpia juaj është e pushtuar nga këto insekte, as pak të rezikshme, do të bëj që ju të blini gjithfar ila që është toksike në trek për të larguar milingonat. Por në këtë video do ju të regojme disa truket të tjera naturale si t'i largoni këto insekte të vogle nga shtëpia, pa të dëmtuar shëndetin tuaj me produkte toksike. Një nga mënyrat përveç përdorimit të kanedhës është edhe vazelina. Milingonat le në pas një aromen që ndiqet në vaz por nëse ju e lueni dyshemen me vazelin, ato nuk do të ndjejnë aromën e tyre dhe do të qorjen të hajnë. U thullat, përzdjeni një lug uthull thull me tre ujë dhe spërkatni në zonën ku keni parë milingona. Lëkura e kastravecit, Milingonat nuk e ka në qef aromën e kastravecit, dhe një mënyrë naturale për t'i larguar ato është për mes kësaj perime. Kanela, era e kanela së gjithashtu shumë e rënd për milingonat e vogla Ndaj nëse doni t'i largoni pa i vrar, i spërkas një pak me kanel dyshemen dhe ato nuk do t'afruhe në kuzhinën tuaj. Vaj i mentes Një tjetër mënyrë naturale për të zbrapsur milingonat është vaj i mentes. Ajo që duhet të bëni është të, të përzjeni 2 deri në tre lukë vaj mente në një gotë të mbushur me qerek filgjani uj dhe me këtë mas i cepat e shtëpisës uaj për të larguar milingonat. Ndeshja me milingonat ku do në shtëpi, në mjediset e apura ose në ato të mbyllura, nuk do t'i pëlqen të askujt. Por kur i shikni ato që zvariten për gjatë dolabit të kuzhinës, kjo po që ju bezdis pa mas. Ju do t'i gjeni këto milingona ku do që keni mbëlsira ose grimca të tyre. Në këtë video do ju tregojmë se milingonat e shtëpis dhe të leni një gjurëmë fenonomike kimike, ku do që ato u lëtoj. Nëse i vrisni të tjera milingona thjesht dhe të ndjekin gjurëmë të para, dhe do të shfaqe në të njëjtë atë vende, për këta arsue duhet i eliminoni të gjithë kaloni. Kur shikoni milingonat e para, duhet të lani vendin me zonën përreth me uj me sapun për të eliminuar gjurëmët feromonike. Me njerë mundoni të kuptoni se nga ku po hyjë në milingona në shtëpinë të tuaj, filloni të vendosni edhe karemin artificial në pikat e hyrjes. Sheqeri është të karemi shtëpjak më i mirë për milingona, Në këtë video do ju të rëgojmë se shqeqeri do të të rajqë ato dhe në këtë mënyrë mund të devijoni rrugën e marë dritë në bëllësirave ose thërimeve të tyre dhe brenda rafteve të uajap. Mbushni disa tapa shishës plastike me shqeqerë dhe vendosni ato sa ma fër vendit ku dyshoni se milingonat pëhyni në shtëpinë të uaj. Nëse shikoni shtigjet të milingonave vendosni tapat direkte në shtegu në tyre. Kjo parandalon që shumica e tyre të udhëtoj në rreth të gjitha shtëpive të dhe sigurisht që milingonat të dhe të përhapen dhe dhe të lena aroma për të apur edhe kolonin e tyre. Jo mund të lani raftet të sapsirat tuaja me uthull dhe më pas të fshinja to me një leck të pastër. Kjove prim e leminon gjurëmët e tyre kimike dhe do të pengoj për hapjene milingonave jo të tjera. Jo këshillohet të përsëris një këtëve prim disa herë në ditë. Vendosni sa si të vogla kanelle pra në vendeve ku i shikoni dhe pra në pikave të hyrjes e së tyre. Tërgoni të regoni të kujdesën përdomo se së përkatur me kanellë vendet që mund të njëllose. Pa pas të rti dhe i qena maksimale janë mënyra më e mirë për të bërë shtupinu tuaj më pak të rejtë se nga milingona. Kujdesuni që të më njanë në derdhje të rime dhe mbeturina në kuzhinë. Siguroni që të ruani të gjitha ushqimet, sidomos ëmbëlsirat në kavanoz të mbyllur fort ose në qese hermetike. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni të like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Aktualisht, këta misafirë të bezdishëm mund të kenë filluar festën në shtëpinë tuaj. Por përpiqeni të zhdukni ato një nga një, dhe këto insekte të vogla do të vazhdojnë të shfaqen ditën tjetër, dhe tashmja janë kthyer në një acarim të vërtet për ju dhe për familjen tuaj. Këto insekte të vogla punitore mund të largohen me metoda të ndryshme, si ato që fillojnë në shfaqen kudo në kuzhinë, në dhomën e gjumit ose edhe në dhomat e tjera. Padhyshë më dini se milingonat janë të rregësë edhe për shfaqjen e shumë problemeve të tjera të maktit të vërtet. Sigurisht gjëja më e mirë që ju mund të bëni për të daluar milingonat të hynë në shtëpinë të uaj, është duke larguar dhe duke mbjullur mirë edhe sheqerjen, bukën dhe të gjitha produktet të cilat mund të të reqin pranin e milingonave në shtëpinë të uaj. Kjo është api kryesor që duhet të bëni. Me gjitha të për të eliminuar mjusafirët e padëshiruar, egzistojnë në disa metoda efektive dhe naturale duke shmangur kështu kimikatet, që ndikojnë negativisht edhe në mjedis dhe në shëndetin tuaj. Mënyra e parë, përzjeni një shishe me pak ujë me uthull të dyja janë në sasi të barabarta. Do të rëstisht të përkate në cepat të shtëpis, ku me se mund të shfaqen milingonat, dhe do të shikoni se si kjo do tjetë një zgjidhje e mirë. Më pas i lani janë bjetët me ujë dhe detergent, ose me limon dhe do të shduk një shdoj më të tyra. Mënyra e dytë, me erli lën kudre të freskët dhe spërkatni me të vëndet, ku vini rese me lingonat për prapen pasi nga udhra mi lingonat largohen. Mënyra e tretë, gjithashtu mi largohen edhe nga vaj lule djedit, pra nda e spërkas një vendet me mi dhe mund të hynë gjithashtu edhe në ambjendet e shtupis. Mënyra e katër, në uin me detergent për larjen e plakave, hidhni lëng limoni dhe i lani gjithë shtupinë me të, pasi mi lingonat ngordin nga lëngu i limonit. Gjithashtu paralelisht, hini disa lëkura portokalli në shtëpi, Pasi aroma e portokalli gjithashtu ka efektet të menjërshme kundur pranis së me Mënyra e pest Metoda e mësi përme sigurisht që ndihmon edhe në mënyrë të përkoshme, pasi me lingonat riprodohen shumë shpejt dhe të tjera të reja do të shfaqen sërisht në ambjendet e shtëpisë suaj. Nëse doni që të fitoni vërtet këtë betej, ju duhet të gjeni burimin e tyre për të gjetur me lingonën bretëresh dhe të shkatroni. Nëse doni të fitoni vërtet këtë betej, nëse mbretëresha gjendë diku në shtëpinë në tuaj, një mënyrë për të gjetur dyshemen dhe ujnë në nëzek të jedhur për mes kanaleve të apura, mund të ketë gjithashtu edhe zënje në befasi të milingonave dhe mund tjetë mënyra efektive për të equr qafet të gjitha milingonat. Mënyra e gjasht. Nëse vini rres jam i milingona në shtëpi, vini nga vrimat të vogla që mund të gjenden në dysheme ose në murë ndarëse të shtëpis, atëherë këto vrima janë në shtegu i milingonave në shtëpinë tuaj. Ju këshilloj më të mbyllë një sa më parë këto vrima duke i shtukuar dhe pastaj duke i dizifektuar shtëpin. Nëse as nga këto rrugë të mësipërme nuk ju ka dhe në rezultate, atëherë problemi që ndronë se milingonat folen nuk e ka në nëmbjën të tuaj, por dikun në prak për shumë të shtëpja e fqinjit, besa sa du që ju të mundoni të luftoni me to, ato sërrisht do të shfaqe. Në këtë ras ju duhet të vrist një vetë të mbretëresh në milingonave, për t'i dhe në fund këti maktit të vërtet, i cili mund t'ju lisje edhe shumë problemet të menjërshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.